Me rastin e shënimit të 21 marsit, ditës e ekologjisë, Komuna e Gostivarit ka organizuar aksion pastrimit të qytetit. Qëllimi i shënimit të ditës e ekologjisë është ngritja e vetëdijes së qytetarëve të të gjitha grupmoshave dhe kategorive që të ruajmë ambientin jetësor dhe natyrën si dhe ngritje në nivelit të mirëmbajtjes së pastërtisë, tha me këtë rast Zudi Xhelili, drejtuesi Departamentit për Ekologji pranë Komunës së Gostivarit. Si çdo vit edhe si vjet Komuna e Gostivarit e shënon 21 marsin si ditën e ekologjisë dhe i kemi ftuar të gjithë shkollat të fillore dhe të mesme, i kemi ftuar ndërmarrjet publike, administratën komunale që këtë simbolik ta shënojmë me vetmin qëllim që ta ngrisim vetdijen publike te popullata për rëndësinë e ambientit qetësor dhe do të bëjmë një pastrim të qytetit në qendër edhe deri te gjimnazi komunal. Përpos administratës komunale, aksionit ju bashkangjiton edhe ndërmarjet publike të qytetit, shkollat e mesme dhe organizata komunale e kryqit të kuq në Gostivar. Pjeset ju bën edhe drejtues të disa institucioneve publike, mesin e tyre dhe kryesues i këshillit të komunës e Gostivarit, Valbon Limani. Nësh bashkangjit edhe kryqi i kuq, shoqata jo qeveritare, do të vazhdojmë që bashkarisht me gjithë të organizata jo qeveritare, dhe me gjithë vullnetarët që vazhdojmë të ngritim vetdijen të qytetarët që çojnë pak llogari për mjedisin njëcor. Aksioni pastrimit ka filluar nga Komuna e Gostivarit për të vazhduar drejtsheshit pas mbarimit të pjesës qendrore të qytetit. Aksioni ka vazhduar me pastrimin e parkut të madh të qytetit. Derisa zgjas në aksioni, bashk me vullnetarët, lëviste edhe një kamion për barqen e mbeturinave nga ndërmarje publike komunalec, kurse pjesmarësit paranisje së aksionit pa iseshin me doreza dhe qese plastike për pastrim.